Grupi ekstremi të djathtë Identiteti dhe Demokracia në Parlamentin Evropian tha të njëjtën se kishte vendosur të dëbonte delegacionin e Alternativës për Gjermaninë disa javë përpara zgjedhjeve për asamblenë. Vendimi vjen pas komenteve të bëra nga Maximilian Krah, kandidati kryesor i AFD-s në zgjedhje për një gazetë italiane në fundjavë, se Dega Luftarake e organizatës paraushtarake naziste e njohur si Waffen-SS nuk ishin të gjithë kriminel. Grupi Identiteti dhe Demokracia nuk dëshiron të lidhet më me incidentet që përfshin Maximilian Krah, kreu i listës së AFD për zgjedhjet evropiane, thuhet në një deklaratë. Krah, ndihmësi i të cilit është akuzuar për spionazh për Kinën, është detyruar t'i abdorheqen nga bordi drejtues i AFD dhe ka premtuar se nuk do të bëj asnjë paraqitje të mëtejshme në fushat, megjithëse është ende kandidat në lista. Partitë ekstremit të djathtë në asamble janë aktualisht të ndara midis konservatorëve dhe reformistëve evropian, udhëheqësi de facto i të cilëve është kryeministre italiane Giorgia Meloni dhe grupit Identiteti dhe Demokracia kryesuar nga Fronti Nacional e Marine Le Pen. Kjo është goditja e fundit për Alternativën për Gjermaninë, AFD. Pas disa muajsh kaotik, Le Pen e Francës e braktisi partinë për shkak se ishte një partnere tepër toksike, ndërkohë që ajo është përballur me vendime gjyqësore për shqetësimet për lidhjet e saj me Kinën dhe Rusinë.